arti është një nga shprehjet më të veçanta të njeriut. Në përmes artit, njeriu është munduar të jep kuptim botës, realitetit dhe egzistencës së vetë. Arti përka natyra e tij është mos pajtues, kundërshtues dhe si i tillë, çdo herë ka qenë në papajtueshmëri me pushtetin, i cili tenton pa rreshtur që artin ta instrumentalizojë në pasqyrimin e realitetit, dhe jo si një shprehje vetvetiu krijuese. Gjithashtu, interesi i artit nuk ka qenë kurrë qëllimi i gjetjes së të vërtetës përfundimtare me karakter universal. Madje ai ka suspenduar ato nga horizonti i vetë krijues, sepse qëllimi i tij gjithherë është paraqitja një emocioni e një shprehje që artisti ka për botën. Pra, në art nuk ka vetëm një të vërtetë të vetme, por ka një shumësi, një heterogenitet të vërtetash dhe dispersivitet mendimesh. Frika, bukuria, marrëzia, lumturia dhe ankthi ekzistencial janë vetëm disa nga shprehjet që arti është përpjekur t'i trajtojë. Pra lirisht mund të themi se arti është një nga shprehjet më zhbiruese të karakterit dhe psikës së njerëzit. Fuqia e tij është përtej çdo tendence izoluese dhe vetë konsumuese. Çdo iniciativë që është bërë për ta izoluar ose për ta shpërfillur artin ka qenë e pamundshme, sepse natyra e tij është kryengritëse. Burbuqe Berisha, shkollën e mesme ka përfunduar në gjimnazin Sami Frashëri, Prishtinë. Studimet themelore dhe masteri ka përfunduar në Fakultetin e Arteve, dega regji e filmit në Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina në Prishtinë. Ka krijuar një numër të konsiderueshëm të filma me metrazh të shkurtër, si dhe dokumentar, seriale televizive, shfaqje teatrore dhe është fituese e disa shpërblimeve në festivale të filmit dhe teatrit me karakter ndërkombëtar. Për një vit e gjysmë, ka punuar si menaxhere në Kino ABC në Prishtinë, për 4 vite si producente në Kosova Film, po ashtu për 4 vite me radhë si drejtoreshe përgjithshme e Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe antare këshillit drejtues të ÇKK-së, si dhe të ansamblit Shota. Shumë festivale filmash ka qenë antare jurive profesionale me karakter ndërkombëtar. Aktualisht është ushtruese detyra e dekanës së Fakultetit të Komunikimit Masiv dhe Gazetarisë në Kolegjin AAB, drejtoreshe AAB-së Teatrit Faruk Begolli, si dhe antare Këshillit Drejtues të Teatrit Profesionist të Gjakovës. Aktualisht ligjeron lëndët film dokumentar, praktike profilizuar dhe regji televizive. Aty afër ishte libri me të cilin njerëzit shkarravitnin diçka. Shumë herë nuk mund t'i lexoja, por disa prej tyre shumë më pëlqenin. Disa shkruanin se së shpejti do t'a fitojnë lirinë. E dikush shkroi se i kishte të njohura shkollat nën tokë, spitalet nën tokë, por tani i kishte parë edhe kulturën nën tokë. Konsideruar se një nga themelët e civilizimit perëndimor është burimin e ka në teatrin antik grek. Në më thonë, lojrat në teatrin e Dionizit Madh është momenti ku vjen si një linjë prej atje i tërë civilizimit perëndimor. Jo rastësisht, komplet filozofia antike që me Sokratin e sidomos me Platonin dhe Aristotelin i cili e konstituon teatrin e ti i cili do të qëndroi për 2500 vjet, pothuajse është një nga fundamentet që e ka pra pikërisht bazamentin tek teatri. Në këtë emision kam të ftuar Burbuqe Berishën. Buqe, mirë se erdhën në emision. Mirë si u gjeta. Ju si regjizore e filmit, e teatrit, e televizionit, si e konsideroni në tënë këtë periudhë sa jeni marrë me të këtë lami, këtë lloj të artit? Unë e konsideroj jetë, se në fakt në një farforme është pjesë e jetës teme. Në që se nuk ishë qenë teatri, filmi, televizione, jeta jam i kishë qenë shumë e varfun.
Edhe unë e konsideroj si pjesë të jetës, edhe pse ky art, të cilën unë edhe prodhoj edhe konsumoj më shumë, është jetë. Në fakt, personazhet e tua duhet me jetu, por me tregu dikujt realitetin të cilin ti e ki dizajnu vetë. Do më thonë, në një farë forme, kryon personazhe, qoftë prej rëfimeve të reale, qoftë prej rëfimeve të ndërtume, konstruktume, po që janë të besushme për shikusin. Dhe kryon një dimenzion tjetër estetik dhe real, do më thonë që tjerë ti besojnë. Gjatë gjirimit filmit t'i kryon ndërton karaktere, pritën ndryshmeve ose shfaqeve në teatr, që ato kanë me jetu me publikun, me cilin do që vjenë. Do më thonë edhe duhet me korespondu me publikun. Sa është ndikimi i teatrit, i filmit në strukturën sociale, në shoqëri? Cili është a impakti që ata mujnë që këllë e arti mundet me dhonë shëqëri? Në fakt është shumë i madhë. Më gëzën fakti që kohën e fundit nuk ka ma filma poetik që është në fakt ka pas në tena në Kosovë. Ata janë shumë të mirë. Filmat poetik janë filmat autorial të kryuzve të cilët kanë një bagaj shumë atë fort intelektual. Dhe, do më thonë, kanë edhe fuqi, edhe mundësi për me editu edhe për me nga tregu diçka tjetër, që ti duesh me kodu, do më thonë, me disa kode estetike, që ti duesh të vazhdimisht edhe shikusin e shtenë me mendu. Këtë fakturën dokumentare në filmin artistik ose në teatr, teatrin dokumentar, kohën e fundit kryesisht emnat e ri jonë ka e konsumojnë dhe jonë ka e prodhojnë. Dhe kjo për mu është shumë një e mirë, sepse në shumë forma, ne dhe këto ndryshimet, tranzicionet e ndryshme sociale, shpirtnore, ndoshta edhe morale, jemi ka i kalojmë, dhe ndoshta pa regjistru diçka në shërët. Këto gjeneratat e reja kanë fillu me regjistru në shta pjesën është ka zhvilluhet një kinematografi ma shumë si në kohën e neorealizmit italian. Do më thonë, unë e përquj si neorealizm kosovar, se shumica e filmave që e kohën e fundit ose jonë në prodheme sipër, ose jonë prodhu, jonë kryesisht fakturës dokumentare artistik, po që kanë shumë dokumentarizm rana. Dhe kjo është diçka e mirë që ndryshan edhe qasjen edhe kanë vështrimin e kryuze, po edhe kanë vështrimin e shikuze. Ka me qenë, dhe më thonë, një periud shumë, nështa shumë e larmishme sa i përket prodhimtaris në kinematografi të na në Kosovë, po edhe në teatrë gjithashtu. Dhe më thonë, kanë fillu edhe kryust me prek ma shumë, me ikë kjo për temave të mdoja, ose temave që nuk mund është mi perceptu. Po ato jetësore, do me thonë, gjithë janë të drejtume ka ato temat jetësore që t'japin ose të përkupojnë për momentin. Sa kena mujtë na me prodhu, kushtimisht me thamë, një katarzis të kë publiku në përmes filmav, në përmes shfaqev teatrale? Dejtë të katarzisis, kisha thonë që kemi mri me prodhuna i vepër që ka pas qasi shpërthimet marrë dhe emocional, që me mujtë me nështa me... Po presim, nështa ka me pas edhe asi kryus që ka me pas në guxim shumë të madhe intelektual, po edhe kryus që me ndryshu kanë vështrimin ose dështa me mi fuqizu gjitha këto. Po unë me ndaj që kritë që ka duhet mu bo, duhet mu bo prej vetë njerëzve vendas këto. Do më thunë, njerëz që jënë këto, do e mujnë me bo atë katarzis. Ata, sepse na jem ka jetojmë këtë pjesë të realitetit, edhe mujnë me qenë edhe ata që di me përgdhelë kohën, po edhe ata që di me gjyku kohën, jemi vendasit. Do më thunë, këto,
Na krijus që jetojmë edhe e përjetojmë në lëkurën tonë, në një farë forme, krejtë këto tranzicionet, krejtë këto lufta tona emocionale për me arritë, për me zhvillu një vepër artistike, qofta janë teatr, në film, letërsia ose kurdo, se sësht, nuk është letë për me prodhu diçka, ose po, televizion. Po, në shëqritë si kur kje e jona, po, ku si e jona, deficitet kulturore janë të mëdhaja. Ku ta zëm kushtimisht me thonë emancipimi është bajegi i vëbekt. Sa mund na në përmes kësajna me kriju këta që ju po thoni? Në fakt është kriju. Se na imi shëshni që ndërtojmë ose refuzojmë me i thy tabut? Jo, nuk kisha thonë. Dhe me thonë që se për cjallëni veprat artistike të tash të fundit, po del që jemi shoqni që përdojmë i luftu tabut, edhe përdojmë u përbalë me to, përdojmë me tregu që na muj me po adhe për te i tyne. Dhe me thonë që ndoshta muj mi kuptu ose mi te i kalu, që është mas mirë ti, ndoshta pa dhimbje shumë sociale, pa ndryshime shumë të mdoja emocionale. Kështu që unë e kom po që në krius e ndryshëm që kanë pas veprat e tyne, kanë një fuqi shumë të madhe e cila në fakt ka tjetër kanë veshtrim prej mënyrës që tjerë të perceptojnë. Menojnë që na nuk kemi një guxim intelektual, mi thonë gjanat sy që nuk o ka shkon në diçka mirë. Për kundra zi, nuk kemi na ata njerës që di mullë vësëm Facebook edhe mas një profili të rajshëm me tregu diçka që jemi të menqëm. Shumica e kryuzve, do me thonë tu paracit edhe nështë adhe edhe karjerën e vetë, edhe jënë balafaqu me shumë sfidat të ndryshme. Dëmë thonë për me ndryshu diçka të mirë. Se zakonisht, kur ndëgjojmë prej grupeve feministe këtu në Kosovë, thonë që shpesherë, jo të gjitha, thonë që nuk po i lejojnë burrat në këtë ndërmarrjen e tyne që ato me jetës për para. Kom pas edhe një fatë, nështëta që me këve me pjesën e komunitetit artistik, kolekte mi regjisor gjithmonë kanë dhonë për parësi kur ka qenë jo të puna, po të shumë gjanat, sepse të puna ti dush me arrit me bo vetë atë punë. Po nuk kom pas nërskom sa që bohen zakonesht, pse kom qenë femën. Mune kom qenë e para që kom studiu në fakultet të arteve në regji, edhe mas me e minjarë dhe generata tjera, numri është rritë. Nështë ta më ka pritë aty ku ki po femën e regjisore, po numri i femënave regjisore është rritë në fakultet të arteve, po edhe që i kanë diplomu, edhe besomni që ka shumë femënat mira regjisore, edhe në teatrë edhe në film, që jënë emnat shumë të verifikum edhe që kanë punu shumë mirë sa i përket punës ty në artistike. Kështu që une nuk e, për veti, në që se mund pytë, une nuk kom pas kësi problemi. Po une zakonisht e shaj që me gjithat është fenomen shoqëror. Po, mëzbesimin dhe i femnave është i malë, se hajtë se kjo nuk dim, nuk mundet, nuk ka fuqi, ka obligime tjera, ose është martu, nuk më rrinë me fmitë. Dhe më thonë, ka para gjykime, po kur janë në pozicionet të vendimarëse, femna din me qenë shumë atë mira se mashkujt. Së po bëja si diskriminimin, atër po kalojnë diçka tjetër, po femna din me qenë, dhe më thonë, nuk janë shumë të korruptu, jo shumë, po heqë të korruptushme, nuk janë pjesë e kafeve që me nejë dejnë me njësë edhe ku bohen pazarët e ndryshme. Nuk janë, femna që janë ma, ndështë ta, ma kanë meditimin ndryshe për i mashkujve edhe mujnë me arrit ato që dojnë me arrit, kur dojnë me arrit. Dhe me thonë, kështu që une kam një besim. A tash kur këthehem, ka, dhe me thonë, në vendet rurale, ka shkelje drejtave të femnave. Ka, dhe me thonë, edhe këtë urbane. Ne edhim që jetojnë në një shëshri që ka një mentalitet bajegit thëllumë patriarkalë dhe vetë fakti se
ana maskullore është e pranishme pothuajse komplet në sferën publike, e shumë që ka diçka që nuk është të shkuar. Mirë, ju si regjizore, interesi ju është me i trajtu fenomenet të ndryshme sociale, në fakt ato me i paracit në një qoftë në fokusin e kamerës, qoftë skenën e teatrit, me i paracit me nxjerr prej ati vendit ku ato jenë dhe me i pa shikusi dhe me trajtu si fenomen caktum. Tash të ne ka fenomenet të ndryshme problematike të cilat një veqet cekum, tash, po si e konsideroni problematikën të zonë të arsimit, përshkak se ose a besoni në shkollë? Normal që besoj në shkollë. Se ka shumë që nuk besoj në shkollë. A jo, unë besoj në shkollë. Ose remarku e ka një thoni që shkollë është një vend ku guralecet lustruen e diamantat për lyhen, kështë që ka një farë problematikën rrëth shkollës. A mundet gjithë shkatë, do më thonë, është ka të li farë mendime dhe ka të lojloj shpesher, edhe puna e pjesës regjisë është thonë ajë që Spielbergu në fund ka kry shkollë, po në fund e ka kry, se ju ka nevojit, gjithësëse, shkollat nevojitet, për pësit nevojitet, pëse duesh me qenë në kondicion artistik ose kondicion intelektual. Sidomos na që jemi të kyqur në mësimdhënje, është shumë mirë, sepse ti nuk mundesh me dalë para studentit ose para nxënësit pa qenë i përgatitur edhe pa qenë i updateum ose i, do më thonë, i informum për trendet e reja që pëndodhen, sepse puna e regjisurës është diçka që është shumë praktike edhe diçka e cila nuk është thonë edhe mo nuk ka ndryshime. Po si mësim dhënë se qa menë një përarsimin Kosovë të zonë? Pozicionin ku atash. Nuk është nëjë farë lavdi. Jo, nuk është lavdi, po nuk është edhe keqë. Në që se e shojmë për një dimenzionin tjetër, na tash po flasim për gjenerata trejat, cilat jënë shkollu, sepse na shumica kemi kry shkollë, unë kom fillu në një sistem tjetër, e kom përfundu në një sistem tjetër, kom diplomu në fakultet me sistem tjetër. Kështu që unë përmenoj që na jemi pjesë e tranzicioneve, dhe gjithë të tranzicion sa është, sa mundet me qeni dobishëm, sepse ti ndryshan shumë gjana, ka është edhe i dhemshëm, se sidomos kjo pjesë arsimit, ngritjeve, ka me pas, ka, do më thunë, ka problematika shumë të mdoja, po nuk do më thunë që nuk janë të riparushme. Janë shumë të riparushme, po du të më gjithë një farë formule e cila nuk shkën në fazin eksperimentale, po du të me pas një bazament, se po unë përmendaj që ndryshimet e qeverive të ndryshme dhe fillimi i eksperimenteve të ndryshme mundet me destabilizu shumë arsimin edhe ma shumë sa që është i destabilizu. Qëfar mendimi keni për grupin LGBT? Se këtu të nashtë pothuj se tabu kur falim pak ma herët. Po tabu, ta është prapë këthejna të filmi. Filmi Martesa trajton një problematik të tilë dhe ka qenë hera parë nështë ta e kom numru gjithmonë vetën pak konservative dhe kom ndu që nuk i kuptoj. Ka qenë hera parë një teme kur kom hyme një film me pak paragjykem për temen sepse kom thonë ka pas shumë tema tjera që ka mujt me trajtu Blerta, pse ka vendosë bashkë këtë teme të trajtu. A që ashtë shumë është e dukshme këj komunitetë në Kosovë që do të më trajtu një filmi tonë. Kur jëmë dojtë për filmit, kom dru me ndim. Mënyra e saj, forma e saj, edhe dialogot, po edhe mënyrës se e ka ndërtu, si ka ndërtu karakteret. Dashunia mes atyne dëve që ishë e mbyllun edhe e mësheft edhe gjithë shka u bëjke ndodhke në një martes e cila në fakt një morali rajshëm për shoqnin ton edhe dikush
sakrifikon pjesën e vetë më të mirë edhe më fisnike që mundet me pasë, që për mua dashunia, për mua është pjesa shumë ma e respektushme e një njerit. Qfar do dashnije që ki, është shumë fisnike kur ti din me dashtë. E sakrifikon për arsye se je, nuk je i pranun për rrethën. Atëherë pavarësisht para gjykimeve të mija edhe mendimit tem për këtë komunitet, unë jam dalë për filmit e trishtume dhe personajët e blertës më kanë dhimë. Dhe me thonë, në një farë forme kom një dhimbje për dashunin e cila në fakt është pa pranushme për rrethin edhe pa realizushme për ta. A duhet me i pranu pëse na dhimësen, apo duhet me i... A mujna me dash dikën që është të qysh është? Po. Se unë menaj që problemi maj madhë, unë menaj që problemi maj madhë i njerit është me dash tjetrin që ashtu qysh është. Që ashtu qysh. Kjo është problem njerëzor. Po, problemi njerëzor. Mënumi me konstruktu mendjen tonë, ata që na me dash qysh na dojmë. Problemi kryesor të na është që na nuk kemi të fuqishëm hala me dash dikon edhe me pranu dikon qysh do qysh është. Nështë a u shpreja keq, ju që më dhimëcen, po duhet me pranu njerën që ashtu qysh është. Forma edhe emocionet jënë të individuale të se cilet. Edhe është mirë mja respektu se cilet pjesën individuale edhe emocionale. Të ke fundit kush jëmë one me gjyku dikon që ajë me ndonë ma ndryshë se one. Unë menaj që problemi i mendësisë në mandryshe dhëtë me funksionu. Dhe kjo është për ata dhe bota vojët e bukur ka në gjyrna, kur se cili për tyne, se cili njëre japë diçka prej vetës dhe së është e njëjtë me tjetën. Sa i shkonë më në ta në bota në që se na krejtë ishim kënd njëjtë. Nështë krejtë me pasë formën e urejtjes njëjtë, formën e dashnis njëjtë. Do me thonë, s'kishtë qenë interesant për me thonë ndryshe edhe me jetu, se asë kishim pas motiv. Kështu që kjo është... Në këtë pikë që po flasim shpesh herë, konservatorë të ndryshëm religjezë, thonë se e përjashtojnë mundësin se edhe ata jenë krijesat e Zotit. Nëse si krijesat e tila, se cili, përshkak se na nuk e dim edhe në fakt cili është morali drejtë në këtë pikë, ose cili është i miri, cili është i keqë, nëse të gjithë jemi krijesat e Zotit. Që se jemi krijesat e Zotit, abuzimet matë mdoja, sidomës e komunitetit LGBT, ju ndodhë kishës. Në zonë atërë problemit për nësë ka për shpisë Zotit. Nuk për nësë ka dika tjetër. Kështu që kjo është problemi, është pjesë njërzore që ti nuk mund është më thire në fejë. Asë nuk mund është më thire në diqka të padukshme që ti besën. Do më thonë, në asë një pineve Zotin se kemi po. Unë e besoj një fuqi binaturale, ose që e qujmë Zotë, unë e qujë Zotë, që në fakt ose në mbrojnë ose në ndëshkanë, edhe pjesa e fejes është e mirë me ditë me besu, sepse ti je pak ma shumë fisnik se sa që ishe dashtë, që në fakt bota është bo. Kështu që po mendoj që nuk muj me marrë dhe qësi vendimi që është pjesa e fejes nuk e lejan, ose e di që se lejan, është shumë e vërtet që se lejan, po, dheza njerëzimi ka dhe kësi, do më thunë... A mos është këj konstruksion i fejës përshka këse... Ma, është konstruksion i fejës për arsye se përshka këtë natalitetit me sa unë e di, do më thunë, me sa unë e sa... Jo, me menjme që ka thunë ata sa unë e ma... Po, është problemi që nuk mëj me folë kushjo, sepse është pjesë e cila... është pjesë e religionit që ti dush më s'me bo, do më thonë, ta është dikush e ka ndërtu, po aji në faktë është i lindun, është me ato emocione. Ka, për shamën, spanjallë për ta njëtë dhe ata janë shumë besimtare, të ata është bile shumë e shprejën kjo pjesë e komunitetit LGBT. Në që si shojmë filmat, në që si au shojmë kulturën, është një prej nështë a kulturave ma të shprehuna.
Kështu që pri antikës nuk jam, të më thonë, njëri i cili i spëdiqysh nuk që proklamoj, të më thonë, komunitetin, po pri antikës kjo fenomen ka ndodhë, nuk o diçka tjetër që po ndryshoj. Prej pas luftës në Kosovë, deri sad, përveç si çlirimit që është njëna prej aty në kulmimeve më të mira që në ka ndohë si Shoqënia dhe shtetit, krimit shtetit, a qka kishe me konsideruti si diçka si e keqja me madhe që ne kemi bo, si Shoqëni? E keqja e me madhe që e kemi bo. Për çdo ditë këti vendit i bojmë keq na vetë. Më thonë, krejt, të përshi se cili për njëme në format të ndryshme. I bojmë kaj së këti vendit, sepse më përmendoj që apetitet e mdoja, pjesra e dehumanizimit social që është ka ndodhë, sepse në që se shojmë paranonës e ndonëtës, na kemi qenë pjesë sociale shumë e ofërt njëni me tjetërin, kemi që si një njëri ka punu, do më zonë krejt familja është në bajt. Sot mund është me vdekë në rrugë. Më s'ka që në e përshka këtë frikës që kemi pas? Frikës eksistenciale? Eksistonën mundësia dhe përshka këtë frikës, përshka këtë ndështë adhe të luftës. Sepse, aji francesë thujnë që mundet me shiu dikush ushqimi naj që nuk është i uritur. Unë përmendoj që na kemi pas një anëmik, i cilë jemi sensibilizu gjithë për me luftu. Kurse tash jemi bu anëmik të vetës, e që kjo është ma edhe më shmja. Du me thunë, sepse korupcioni është një shkallë shumë të madhë, abuzimi me drejtate njënit tjetërit të shumë e madhe, me shpifje, me dehumanizim njërzorë. Do më dhënë, mo nuk është ajo shëqënëni e cila ti ki me ndu që mundet me qenë në një vend që ti ki me ndu të andrave tua. Kështu që... Mos kemi qenë atë kohën e okupimit në rëllë, e ta shqimit vërtejt? Nuk isha thonë. Nuk isha thonë. Se për diri sa atëhere kemi lu një loj tjetër në momentin kur jemi qliru dhe nuk kemi pas një shtërënges eksistenciale që na rrezikon eksistencen, si kur kemi dalë atë të vërtetit qëfar e jemi? Jo, që tash e ki pjesën shtëngjesën e eksistenciale matë madhe se sa që ka qenë ma përpara. Pujna me pas shtëngjesë materiale, po jo fizike. Edhe fizike, se ti e mbyllën një geto, edhe fizike. Se në fakt, para në altë në undës e ki gjithë një forë për me ikë për këtu. Do me thune, ki gjithë dhe ki pas mundësi, ose do më zonë, i ki kriju vetës mundësi për me shiju botën matutje. Po, vetëm se nëse e shikojmë në këtë kontekst shfore po flasim, atëre ne e shojmë që jemi të papërgjeshëm, edhe papërgjeshmeria ju në povrejet që në këtë ndërtimin e shtetit që e kemi ba dhe tash na të zamë njërës të cilet kanë luftu edhe të cilet kanë qenë gjendje me vrahe dhe për mu vrahe për këtë vend, sot mënyrën matë papërgjeshme e trajtojnë këtë për cilin kanë luftu. Nuk isha thonë njërës që kanë... Jo, dhe të me posë prasysh, jo shumica. Po, nuk isha thonë që njërës e vërtet që për me kanë luftu për këtë vend, në numërë ju në kanë qenë shumë pakt. E kjo ka qenë problem shumë i malë, sepse numri i ushtarëve të UQK-s ka qenë shumë i vogël në kohën kur ka ndodhë lufta. Dhe mas luftës, aja u shumu, u rrit, e u bo, të më thunë edhe aji që e kanë bastardu edhe qatë pjesën e luftës shumë. Kështu që njerës të herajt e vërtet, të më thunë, nuk jënë ndryshu, jënë ndryshu ata të komponumit, do më thonë ata të rikomponumit që kanë mendu që me shlirimin e Kosovës mujnë me vesh një uniforme, me thonë në kom qenë pjesë e luftës.
ose pjesë e sakrificën, na kemi për shembull të burgosunit politikë që kanë qenë prej 57-ës ose edhe ma herët, që kërkush t'i përmend. Mirë, po flesni për historinë, po du me u bu një pytje, që a menoni për bashkimin kombëtar? Unë mendoj që së është hala koha për me pas bashkim kombëtar. Shumë mirë jemi në dy shtete, ka shumë shtete tjera që janë janë dy shtete, edhe janë një kom, po janë dy shtete. Kur gjo nuk ka, na faktikisht kemi një bashkim kombëtar, sepse momentin që nuk kemi barjera në kufi, muj me prodhu art bashk, muj me reprezentu shtetin bashk, do me thunë me asje, me një pjesë të përbashkët, muj me pas koprodukcionet ndryshme, muj me kriju në televizion bashk, në teatr bashk, që kjo është bashkimi kër ndodhin martesat, Prishtinë, Tiranë, Anasjeltas, të më thonë kur venet e punës janë edhe atje edhe këtu, unë këmë kolege të Tiranës e kemë do 2 vjetë zyren bashkë. Të më thonë është diçka që është shumë normalë. Bashkimi kombëtar në fakt ka ndodhë, po s'ka ndodhë pjesa e legislacionit, të më thonë që më thonë, okej, Kosova është bashku me Shqipëri, ose anasjel tas që s'mundet me ndodhë, kështu që kjo nështë ta mungan, po në fakt në një farë forme prej 99 të setutje, na e kemi një bashkim kombëtar. Qëfare është aj? Në që se dim mirë me shruzdu është shumë e mirë. Në që se dojmë i kriju barjera njën i tjetërit, atërë i kriujmë gjithësësi. Mirë, nëse i parafrazujmë politikanë, shpresujmë që të bëtë bashkumi në bashkimin e Europianë. Është pjesa ma e mirë e mundshme. U që falimderi shumë. Falimderi të bjume. Shikuz dëruar, ka që këshën për sonte, natën e mirë.